Drejtoria Përgjithshme Detare ka njoftuar se moti i keq do të përfshi duke filluar nga dita e mërkurë, datë 2 janar 2019, detin në Adriatik dhe jonë. Era afor dhe temperaturat nën zero do të karakterizojnë këtë javë të parë të vitit. Ndaj, autoritetet detare kanë kërkuar nga gjithë subjektet që ushtrojnë veprimtari lundrimore të bëjnë kujdes dhe të marrin gjitha masat e duhura për të parandaluar incidentet të mundshme që mund të vinë si pasojë e motit të keq.